Haleluja. Shalom, shalom, vlla motër. Kudo që po më shikon, po më dëgjon, aty të bekoftë, qoftë me ty, me familjen tënde. Olgres Pai nga Zeri Mesias. Ministria tonë miqëson zakonisht në Telegram, por siç e shikon në takimet tona në YouTube, jemi duke pajisur, në këtë rast duke ushqyer, duke mbjellë fjalën e Atit për ty, për jetën tënde, për të qenë pjesë e mbretërisë që po vjen, Jeruzalemi i ri, ai qytet që shprehet në Veprat 21, mësandaj kriteret për hyrjen shprehen në Zbulesa 22 vargu 14. Lavdiatit. Të lutem vëlla dhe të falenderoj, në shkruaj kanalit tonë për të qenë agjornuar me principet e mbretërisë, për rritjen tënde frymërore, për lavditë të tia. Bëj një koment, shpërndaje vëlla motër për lavditë të tia. Haleluja. Do vazhdojmë tek takimi që kemi përgatitur sot për çdo gjë që Ati ka vendosur për mirëpajisjen tonë, për lavditë të tia. Haleluja. Mirë se erdhe në takimin tonë një herë, vëlla motër, Ati qoftë me ty, Adonai në këtë rast qoftë me ju, me familjet tuaja, Adonai në këtë rast i jepet emri Atit, do thotë mjeshtër, sundues. Lavdiatit vjen nga fjala hebraike, siç është në këtë rast dhe fjala Mesia. Mesia do thotë i vajosuri, i tia, masandaj grekët e përkthyen, e morën dhe e përkthyen Kristos, por ka të tjera implikime masandaj që i përkasin atij emrit nga hyjnit greke që adhuroheshin atë kohë. Le të shkojmë tek shkrimi pa humbur kohë, vëlla motër. Beslidhja e re, vëlla motër, para se të hyjmë në takim, në këtë rast në shkrimin dhe çfarë thuhet. Vëlla motër, dua që të sensibilizoj zemrën tënde dhe unë lutem Atit të kesh ndjekur mësimet e fundit që kemi bërë për çdo strukturë në këtë rast të së vërtetës të Biblës dhe për sa i përket beslidhjes së re. Vëlla motër, duhet të kuptosh që beslidhja e re në këtë rast që shprehet tek Efezianët 2 ne masandaj dhe në Hebrejnë 11 ku flet për ecjen tonë, për veçimin, për shenjtërimin. Beslidhja e re është përcaktuar dhe ishte folur, ishte dekretuar, ishte profetizuar në Jeremia 31, në këtë rast kemi vargjet që flasin për ardhjen e Mesias që do restauronte 12 fiset e Izraelit. Kemi shtëpinë e Izraelit që është mbretëria e veriut dhe shtëpia e Judës që është mbretëria e jugut. To dy mbretëri Ati masandaj shpërndavi në botë dhe solli birën e tia për t'i mbledhur në atë mbretërinë që po vjen. Efezianët 2:11-18 e shprehin këtë koncept hapurazi që tani ne kur besuam tek Mesia Jeshua u bëmë një me popullin e Izraelit, me 12 fiset e tia u shartuam në pemën e majmërisë, thotë Romakëve 11. Kjo është çfarë ndodhi në këtë rast 2000 vjet më përpara dhe Bibla masandaj që është plotësuar në këtë rast, si thua 66 librat kanoni që themi, është gjithë shkrimi që është aktiv në jetën tënde. Është aktiv, vëlla motër, sepse ishte aktiv në jetën e Mesias me apostujt. Unë lutem Atit që të kemi një strukturë të mirë, themelet e shëndosha të kësaj beslidhje së re, qytetarimit të Izraelit që neve u bëm pjesë. Çfarë Ati foli, premtime që u foli atyre, beslidhjet, birërimin, ligjin, Toran, urdhrimet e Atit, të dhëna atyre na përkasin neve, sepse u bëm pjesë, kur je pjesë e diçkaje që ishte më përpara, kur ti në këtë rast në një punësohesh në një ndërmarrje, nuk vendos ti mënyra se si ndërmarrje duhet të bëjë gjërat e saja. Ajo ndërmarrje ka ligjet, ka rregullat e saja që ti duke u nështruar asaj kontrate, duke thënë po, unë dua të jem pjesë, masandaj ti do ndjekë strukturën dhe çdo hapësirë, rregull, ligje që ajo ndërmarrje ka për mirë funksionimin e saj. Dhe gjithashtu masandaj çfarë merr shpërblimin, sepse
punon për atë ndërmarrje dhe merr shpërblimin nga ana ekonomike. Është i njëjti koncept i aplikuar në mbretërinë e Atit të vëlla e motër. Ti dhe unë hymë në kontratën në beslidhjen e gjakut të Mesias në këtë rast që ai u derdh për faljen e mëkateve tona në këtë moment, ti hyre pjesë e asaj mbretërie në këtë rast që Ati kishte folur për të qenë pjesë dhe ajo beslidhje që ai beri metrit tanë Avrahamin, mësandaj dhe çdo strukturë që pasoi më vonë. Ne u bëm pjesë në këtë rast e karakterit të Atit në një koncept të përgjithshëm, të predispozuar për të transformuar në sjelljen e tij të përsosur, në ligjin e tij të përsosur, që Ati kishte vendosur më përpara se ti dhe unë të lindnim. Ne nuk dinim kush ishte Ati që kishte bërë një beslidhje të përjetshme me popullin e tij, dhe ne u bëm pjesë nga dy popuj, na bëri një, ata, Izraeli dhe neve që ishim kombet jashtë, kur besuam tek Mesia u bëm një dhe kemi akses në të njëjtën frymë tek Ati. Ky është një koncept themelor, parimor, vëlla e motër, që nuk duhet të harrosh në jetën tënde, sepse gjërat që ishin folur më përpara tani janë për neve. Ato gjëra që Ati themelovi për jetë, urdhrimet, festat e tija biblike, sabatin e tija, janë për ne. Më vonë, masandaj, kanë dalë mësime, kanë dalë gjëra që nuk janë thënë në shkrimin, që nuk janë folur dhe interpretimet vetjake të personave kanë në këtë rast të shtrembruar shkrimin. Për humbjen e tyre, thot në 2 Pjetrit 3, të paqëndrueshmit, të pamësuarit, mendojnë se në këtë rast apostulli Shaul Pali kishte shkruar disa gjëra të vështira për të kuptuar, por nuk janë të vështira urdhrimet e tija. Është dashuria e vërtetë, koncepti dhe përkufizimi biblik që shkrimi na thotë për dashurinë e Atit të eshtën e para e para Gjonit 5:3. Kjo është dashuria e Elohim që ne të zbatojmë urdhrimet e tija dhe urdhrimet e tija nuk janë të rënda, nuk janë të vështira. Ati kërkon një marrëdhënie me ty dhe mua, nuk e ka vendosur shkrimin e tija të vështirë që neve të mos kemi mënyrë për ta kuptuar, as pak. Ati ka vendosur shkrimin e tija dhe dëshiron një marrëdhënie me ty dhe me mua, në këtë rast që ne të shkojmë tek shkrimi, të zbatojmë urdhrimet e tija në të mirën tonë të mundshme në atë ditoren, sepse jeta jonë qeveriset nga ligji i tij përsosur, siç është Ati i tij, karakteri i tij përsosur, që është shprehur në fjalën e tij të përsosur. Është ecja e tij e drejtë, sjellja e tij e përsosur, që Ati dëshiron që ne të transformohemi. Përse flasim tek Efezianët, përse flasim tek Roma 8 apo 6, të shenjtërimin, transformimin, veçimin që Ati na kërkon, që të jemi të përsosur siç ai është i përsosur,